shumë delikate dhe të rëndësishme, siç është çështja zgjidhje problemeve midis Prishtinës dhe Beogradit. Do i pyes për këtë, por pak më parë tha se faktorët ndërkombëtar, nëse mendon ta përfshijë Shqipërinë në këtë çështje, prish punë. Gabim shumë. Mendimi im. A ka kërkuar ndonjëherë faktorët ndërkombëtar saq se Liberisha kryeministri të përfshihej në këtë çështje? Po. Më kanë kërkuar dhe kam refuzuar. Dhe u kam thënë se përfshirja nuk është e dobishme. Ta firmosin marrëveshjen që unë ta përshëndes. Ta firmosin marrëveshjen që unë ta përshëndes. Dhe ka ndodhë kjo. Nuk, sepse isha i bindur që nuk shërbente. Autoritetet e Kosovës janë të mandaturit e popullit Kosovës për të vendosur, për të përfaqësuar, jo Sali Berisha, edhe Edi Rama. Që do thotë ajo? Ç'është kjo, amor? Nuk mund t'i lejosh ti vetes ti përfaqësosh ata në ajë. Cili është, çfarë i thot sot Albin Kurtit? Se jam dakord me ty me qëndrimin që ti mandaj shkurës. Por çfarë ti thuash këtij, amor? Çfarë ti thuash këtij, amor? Ai numëron 10 vjet të vdekur? Ç'pun ke ti? Se a thot kërkush në Europë? Albin Kurtit, i njeriu i vetëm që ja thot në Europë një gjë të tillë, është kryeministri i Shqipërisë. Po pse s'ja thot, se s'mund t'ja thon? Se nuk mund thot kush. I njeroi 10.000 të vdekur. Se thot do t'i rria, por Edi Rama nuk e thot kush. Zoti Berisha, Zoti Rama... Sepse pse ja dikton Vučiçi, është punë tjetër. Por ja pra ku është problemi, se cili është tani? Unë thot, ja, nuk jam dakord me Kurtin për qëndrimin ndaj të shkurës. Qa si e dakortit? Qa rje ti një vratë para më të apë jo? Ti je Shqipëri. A i ka 11.000, a i ka 11.000, ka 13.000 vdekur. A ty jam të apë jo? Si mund të flasisht jam të apë? Të 13.000 vrarë, në fakt. Të vrarë. Zotë Birisha,